Ecco. Oi, Grubre. Ehi. Aie tue ditem, spin, tome, aie, se discas. Nu spun duga tu cine. Da, pe, cine ești? Cine, a? Oh, mi bre ti. E, ca tom iu, a ca posna ere reclap. E, ci chi aște ti nire? Ci chi o reclap, ia? E, ci chi aște reclap. E, mir. E ura, ura, ci tu mi duga ca pos urne. Tu valoi stu com posi disca o bu. E ce te spiena? Ai spiat? E spiat tu ne ce tu? Cu. E mie be. E ci sme două tas nane. Lo spediet niere. Ce le ciapo tham? Une me dol, o ti sa mo, ti sa cita nei, po une nu che di a den une nu guzoi a nei me dol mutra nu. Pse pe vozlie ne hermotim kan pas smyt, ku mo trauma. Katra hura ku mor, edhe mo nuk ku të zaj sa për mu t'i kime mirë. Po, ati shka, unë e rri që tu, e ti dil shkoj atje, thirit në i vlone, e vjen e morrit. Jo, ty bedhune, shashtris në atë legu në bjesës gudzej me hinë uj. Qa ka uj, që shka në lapën e nuk gudzej me hinë jo afrue. Uuuk, e mira, a mujna me shku e rëtëll, me shku rëtëll, dikun e nashtë e më nakun ma na i ura na i. Amuna! I largë është ti njeri, dhejt e honi Bankoviqe dhëtë me shkue. Ka kumet. Shushuj. Qure, thizë, am du këta peshe një njeri që një. Për të njeri, valohë, që që ti këka një njeri. Ashtë, a unë njeri? Për. Po. Nashti, ta thiri, nashti në një banë. Thire. Vajran! Vajran, në! Vajran! Pa e te, qiko, a mund është me ordë? Kus janë ta mbare? A fukë, kus janë ta fatishme? Merhabo! O, merhabo, të kumë! Allah ili me dvjet një shka! A më skokë sa dhe dikun në i urë? Urë? Pa! Vëllohi këtë në herë të të në konë, jo? Pa e mërë ujtë! E kam vjetë zinja ty Benedi, është tash s'ko më peshe. Ndarë që anë e dikun, ka më shumë ndarë kësht një. Qi? Pire nuk e fërë. Mërë shka mi bon. Po mi ben, e qysh me ka përcyu në anina? Qysh me ka përcyu e? Po mire me vlose nuk o fellë, qëre? Nuk o fellë heq? O, pedi, bërë që nuk o fellë. Qëre, pa t'kallëzaj drejt. Ule nuk u zaj më mytë. Më sta zgoti, kjo histori e gotë, une nuk buj, kur qysh? E kjo fisnikja jote, a tutët? Fisnikja? Po? Qëre, une tut nga ma shumë se kë? Ha? Po qysh bra lahile dërë kë burri, që qfar burri, e më tut pe ishti uj. Biri bra lahile, biri ec. Qëre. O ti, për tutë, për trimnija ne, ti le ma muti, nuk e dinat pun. Une jem shëherli, zëtni. Katra gjyshi jem, prej ku e Skënderbeut, e tani t'jor knina, ket, jena ko trima e, me shaba pa lushen, i këna port mi qasije, bani, tanat, po këtu është puna tjetër sen, fell, unë e pi ujt, shumë tutna, edhe në gëtjeran, nuk ko njëri që nuk tutet pi diqkohit, që një djoli migjës tem, mi a përmen kërëbishti, hëp, të vik t'i bjen, me tazë ujt që të në kënej, zhapini, hëp, aj tjetëri, qështu, të më honë, gjdo njëri e koha një tut. E mirë bre, te a nuk të utër pina i cenita? Jo, valohen, so për ujnë dash që ta shqët i bje, pola su manë. E tu të vogën e komre, vis pak, të vogën. Qfa tutë e kje ti? Vis pej ta ma filav tutëna, pej kamionave. Po? Po ne so, kur ti një në asfalt të barë, po ne ona këpët iku. Ma bre! Qa është rizna? Sa interesant fizë, të li tutë e kohë dhe shë. Nani, po të të atanë. A ti shka eran? E, kështu pro, po ti mas i paske qizmet, a munesh më në qit anej, se kome që grun në pëqin të Mehmetovist. A Mehmetovist e koka? Po! Pe valoj, në vend që të është këmë një qitë këto, që e vend të një qitë sa këtë që të, që e jërë? Ajde, smita. Që e unë e njëherë mas pori që të muë,
Jete njeri, qysh ti mu pëmblen këtu vetëm? Ha? Qysh mu pëmblen këtu vetëm me ti pëkallen? Unë një herë tani ti. Apo ani me ani. Ani pro, ho mere qite këto një herë tani, hajde me rëmbunve. Hajde ti bia me metovizi, hajde. Allah, ili ka dole ti, Jaran. Po, po. A, ashtu. Opa. Ha, pasha zëten, burra zgan koke. Në fund ka të unit asjoj. Ashtu. Hai! Ka? Ueran, e, qa pi bon mëre? Pa. Kau, ku e ka shti i fella tjen, qufra bre? Qu, vanga. Pa livrit, ej, qa pa livritin? Qa pa boni mëre? Ueran, ej! Qa kije bre, qa mu? Kthe ma mëre grun? Po qe pa ta kthej, nesh pja tjeri kom, me her ta kthej. Kysh? Pjatër komt? Qysh me mjatër komt? Qysh me këthu ju mëre grunë për kjo koka, për lëbka? Ka lasim duke të ke tut në shumë prej zhurmes dromave. Ta është ja gjojule. Moqi tash akumulator, moqi tash aman pështëm. Vim. Allah i lat prekeç. Je ti bespat vaksi ja gjeti loçin shpejte. E, ja gjon i loçin pro. A ka burr që nuk tutet? Qi tash unë vija nena. E jo, hajde. Çe gru po vi. Ti jeri, lan. Ha. Ti jeri hina nuj. Ko shi hina nuj? Ti më rek shir pesht. Shir pesht? Po, Ku. Pa shazotën kokrai. Po. Gru. Tuta u heq, u heq tuta. Edhe miro, se ndit sëdit, me bo mu tut shumë, për ta fshishin grun. Te unë e mos ka tut. Ama dure, fizike. Jeri sakica? Sakica? Merja që sakica. Ne të vjeme ta merë sakicen. Ka që kom qef me orë? Më ma morë sakicen i kardena. Oh, oh.